Shikues ndëruar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në debatin Jeta në Komunë. Brenda vitit, një pjesë e madhe e buxhetit Kosovës, më saktësisht mbi 300 milion euro, shkojnë në investime për asfalt. Investimet në rrugë tashmë po i shohim. Nuk ka fshat pa rrugë, e gjatë debateve komunale kemi pasur vetëm disa ankesat vogla për rrugica fshatra që ja lasin kry. Por, orientimi i investimeve vetëm në rrugë kalon pasoja të mëdha për ambientin edhe jetën e qytetarëve të vendit. Kosova është njëri nga vendet e Ballkanit me më së paku burime të ujit të pishëm. Jemi duke shku drejt në katastrofë ekologjike e cila na rrezikon të mbesim pa ujë të pishëm, pa zhvillim të bujqësisë e madje rrezikojmë edhe ndonjë padi ndërkombëtare për ndotje të ujrave. Të dhënat na tregojnë se në mbar vendin janë funksionale vetëm dy impiante të trajtimit të ujrave të zeza, të cilat trajtojnë më pak se 1% të ujrave të zeza që më pas përfundojnë në lumenjet e vendit. Si rjedh, kanalizimi dhe materialet e rrezikshme të anvisrisë e bizneseve janë duke ndotur ujrat e pastërta të lumenjve. Në këtë pikë, rreziku është te qytetarët. Qytetarët po mbesin pa ujë të pijes, ndërsa bujqit pa ujë për t'i ujit pronat e tyre. Standardet evropiane nuk pranojnë që perimet të cilat eksportohen në Evropë të ujiten me ujra të ndotura. Mbi 90% e lumenjve që dalin nga Kosova për në vendet e rajonit janë e kanë burimin Kosovë dhe sipas ligjeve ndërkombëtare, nëse shteti i dërgon shteti tjetër ujë të ndotur, atëherë rrezikon me pagu dëmshpërblim. Nga debatet me kryetarët komunas që i kemi pas qartë që të gjitha komunat i derdhin kanalizimit në lumenjë. Ndërsa në buxhetin e Kosovës për vitin 2020 dhe 2021 janë para parë më pak se 10 milion euro për të investu në 12 impiante të trajtimit të ujrave të zeza, të cilat prap nuk kanë me mujtë me përmirësu gjendjen katastrofale që i kemi në teren. Pra, çka duhet me ndodhë që investimet të orientohen në trajtim të ujrave të zeza dhe të kapim trenin e fundit për të shpëtu lumen tonë, për të diskutu lidur me këtë në studio konftu. Gani Berishën nga Ministria Ekonomisë dhe Ambientit, shef i Departamentit të ujrave aty, Diana Metushi Krasniqi nga KDI-a, Seniha Bajraktari, zyrtare e lartë për mjedis në Komunën e Prishtinës, edhe Fatimr Gërguri, kërë e shef në këshilën e Pavarur për Miniera dhe Minerale. Me nisë me ju, zotni Berisha, besoj që keni ullëtu në shumë të venet Evropës, me pa edhe me mësu ma mirë. A keni pa në ai ven, si Kosova, për i krejt veneve që i keni vizitu, ku ka analizimet dherë dhe ndrejnë ljumenjë? A keni pa dikojnë që shto? Për me të përgjish direkt, po, ka edhe ma keq. Ku? Hajde bashku. Ku i ki po? Ka në vizit shtetet afrikane dhe atje kom pas fatin me vizitue. Atje ka në për qytete kanalizimet hapur. Në Evropë të veta? Në Evropë, jo nuk besoj. Nuk besoj, po në ketë konstelacion duhet me lypë përgjigjen, nuk është përgjigja nështë aqë e thjeshtë, pse mundë, që unë po të them që jo, nuk kam pa, po pse ka ndohë kjo, atëherë, si shoqëri, zhvillimi ekonomik dhe lënia mazdore për një kohë gjatë e mjedisit, po dhe si region Kosova, si ma e pa zhvillumja në ish sistemin që kemi pas,
sigurisht përpasoj ka kalon edhe ngecjen e madhe që kemi në Mira, këtë, kemi në këtë evidentu fush. Që të ngecje, po full për ngecje, po Ministria ka matje në lumenjë se sa janë të ndotun prej ujrave zeza, kemi matje? Po ka pas në kuadër disa projekteve, edhe pse në atë kohë s'kam qenë pjesë e departamentit të ujrave, ka pas disa projekte kryesisht prej donatorëve të huj. A nuk matën jen... non-stop lumenjë sa kanë ndotja? Se jo, projektet? Me u bazën projekte? I bojnë disa parametra që nuk, sak nuk mund t'i di. Janë Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, bën në kuadër të monitorimit disa matje, po jo të parametrave që ndoshta sakt do ta definonin deri në çfarë mase është ndotur. E pa çka bën departamenti i ujrave nëse jo me kyçyra po ndotën? RPL-ja, ishtë departamenti i ujrave, ka për detyrë planifikimin e shfrytëzimit që ndrushëm të resurse ujore dhe menaxhimin me ato resurse. Menaxhimin nënkupton ndarjen përmes të drejtës ujore të kërkesave për shfrytëzim. A nuk nënkupton menaxhimi i ujrave dhe majtja pastër e qatën e ujrave? Po, absolutisht. A nënkupton? Po. Atëherë qysh mon pastër? Përmes... Po përderisa nuk kemi arritë si shoqëri ujrat publik, ujrat e zeza të ti pastrojmë ku do ta adresojmë ujra. Tema është mjaft e gjon, mjaft komplekse. Me ujrat zeza kanë edhe shtetet më zhvillume kanë probleme. Mirë po, ajo që lidhet në Evropë s'kam probleme, nuk e derdhin kanalizimin noi. Specifikisht me këtë temë, është sa ke lek, sa ke mundësi bugjetore me e trajtuar këtë problem. Po shkojmë te lek, Diana, ju në hulumtimin e juj, e keni publiku një shifër interesant që kallëzon që 43 milion euro janë dhënë për me ndërtu kanalizim, e vetëm 2 milion janë investu në pastrim të kanalizimit. Shumë e dhënë interesante. A do me thonë që kemi gabu caktimin e prioriteteve? Jeta, po fjerë mirë që cekët këto shifra, ajo që ka është ma shqetsuse është që ne i kemi pas 32 milion në bugjet për 3 vitet e fundit për investimin në trajtimin e ujrave, mirë po vetëm 2 milion i kemi realizu, që të regonë për derisa jena të fokusun me i shpenzu gjitha pare që i kemi për dotjet lumejve, kemi ngecje në trajtimin e lumejve, apo prioritetin, mjafton vetëm i shfrytëzu do dhëtë bugjetin cilin e kemi pas të alokun. Është një diçka shumë e dhemshme kur shojmë edhe sa është ndotja e lumejve, kur e shojmë që fatkecisht këta lumej kalojnë edhe rrëth vendbanimeve tona dhe përveç ndotjes të lumejve edhe derdjes në shtetet tjera, ne kemi gjetë edhe një fakt tjetër shqetsus që si pas publikimeve apo raporteve të IKSHP-s, numri i të smuarve me diarre akute që vjen mund nga ndotja e lumejve në Kosovë për vitin 2015-2017 është rritë me 52%. E shumica e këtyre të smurve jënë të fokusun në vendbanimet rrëth këtyre lumejve, që i bjen që këta lumej po i helmojnë pusët, bunaret me cilat populata, jo në qytetarët e tonë, furnizohen me te, dhe për ma keqë, na nuk kemi gjetë asë një të dhënë të vetme, që cilësia e ujrave në bunaret të cilat shfrytëzohen për pije, është u testu për mu siguru që po e mbrojmë shëndetin e qytetarit, se fundja roli qeverisë është me mbrojt mirëqenjen e qytetarit, me siguru mirëqenje. Shë që kem është... Të thotë është një shqetësim shumë i madhë në qasjen tonë institucionale sa i përket trajtimit të ujrave dhe shëndetit qytetarve tonë. Interesant, këto që përmene lidhjen me smunjeve edhe ndotjes. Zonja Bajraktari kisha dashtë me njëherë me hi në situatë Prishtinë, për shembul, e ke në rrugën që po zhvillohet mas shumë të rruga B, kanalizimi aty derdhët të rethi, derdhët lëmë për baljen tri banatore. A janë që shtë mënyra që shë funksionojmë në për qytetet tona, që i lëmë kanalizimin më derdhë, e smujmë qytetarin edhe ja marojmë tri banatore për balë më shnosh, mësaj. A për dini për venin që po flasë? Po për di edhe është interesant që unë para 5 viteve kom qenë inspektore ambientit. Problemi ma i madhë ka qenë që qasja në deri të rjeti kanalizimit ka kalu në përprona private,
të cilat nuk kanë leju me hy më kyç qytetar tjerë që kanë pas nevojë më kyçin kanalizim. Edhe pra çaj problem për çka? Edhe çaj problem tash se aty aq shumë është rrit numri i banorëve, aq shumë është bën ndërtim saqë kanalizimi ekzistues që ka qenë është e pamundur me thith gjithë ato ujërat zeza. Që tash çka e kemi fjalën për mund ta sheh. Vetëm pak më kallzon ç'kjo, pse nuk ndreqet? Ton ky sheher nuk mundet që të më ndreq. Po e ky tash ti ndoshta që tu mund ndreq ke shumë të më ndreq, po duhet me pas mundsin ku me çu. Duhesh me pas një vend ku me drejtu, se tash e merr prej këtu e çon pak më poshtë. Në impian të ujrave të zeza në komunën e Prishtinës sente kemi pas mundësi me bën impian të ujrave të zeza, kështu që këtu është ndoshta këtu fillon problemi, pse s'kemi pas mundësi me bën. Pa, tash buxheti shkon suficit, po ndoshta janë edhe disa kushte tjera të cilat e kushtëzojnë edhe mënyrën e trajtimit këtyre ujrave. Megjithatë, këtu është qarkullim i hatashëm i qytetit. A e dini sa qytetari qarkullojnë këtu? Këtu vetëm një di, më thon, kur është incizu çike nuk e di. Kjo t'ja është e mshirë. Aq sa po ka mundësi, për çdo vit për me i largu qito mbeturina, me i pastru qito mbeturina, po. Qito mbeturina për çdo vit kemi projekte të veçanta për pastrimin e shtretëve të lumeve, prockave, kanaleve të ndërtuara. Sa vjet keni projekte të veçanta, kallzon që sa vjet? I ka ndoshta prej unë që jam që 5 vite në drejtorinë e shërbimeve publike, edhe momentalisht nuk e besoj që është kjo gjendje. Me mbeturina nuk e besoj që është. Se kam provu kam fotografi me vete që për çdo ditë. Njëjtësh, na çfarë kena bërë çet pamje? Njëjtësh. Është kjo. Se unë kom fotografit po sashme që për çdo ditë na raportojnë për i terenit, kemi kompaninë Agroinvest, e cila është... Mirë, kalzëm, a qka po thot Agroinvest, e mirë po thot është, da? Jo, mbeturina të është i lagu, po rritin e kanalizimit nuk ka mundësi ajo kompani me regullu. Po për mbeturina... Që e kështë i bërlogu, ku a mirë, qëre? Jo, unë po e shosh që tu, po unë edhe po e shosh që kompania është i punu për çdo ditë, i kemi fotografi çdo ditë në raporton, për të gjitha kanalit të hapura, kanalit të ndërtume për i betonit... E kur të raporton për kanal të hapun si që ky, qka bëni ju? Shkoni largon këto mbeturina dhe e pastron vendi, për një kohë caktume, po qytetarët e papërgjeshëm, mas të mujdite në e kemi... Jo, me qytetar, shyre, kanalizimi po derdhet në... Shumë, unë po thëmë që kanalizimi nuk kemi pas mundësi derin këtë kohë me regullu me marë masa. Mirë, po për këto mbeturina që janë rreth, nuk mundem tash me ju siguru, po ma merë mendje që nuk ka kohë gjatë që është pastrukja. Nëse hulumtojmë një komunikim që i kemi me kompaninë, ma mërmendje që të kisha gjetë dhe fotografit që ka intervenu tash kohën e fundit. Për largim mbeturina për flasë, për pastrim të shtretërve të lumeve. Ndërsa për rjetin e kanalizim, po ju tregoj që unë vetë kom qenë, kom asistu, qytetarin nuk e lejon më kyç në proborin e vetë me hynë rjetë kanalizimit. Po më interesu në rastet, dikun që i keni pasi, unë për të kazoj që shëtu, shëtu s'ki problem. Për këtu është fjala, për këtu është fjala manalt ka qenë, edhe tash ajo është ndërprej rjetë i kanalizimit, dalin ujrat në bitokë, tjere sa nuk bëhet një zgjedhje. Faj qytetari, jo, ju s'keni faj. Komuna, institucioni s'ka faj, qytetari ka faj. Faj është i përbashkët, po me gjithat nëse qytetari kishë me qenë... Mira, veç më interesan, a ka dënim për qatë qytetari? Për qatë qytetari nuk kemi pas me mundësi me denu se ka qenë prond vetën, edhe nuk e di ma tu që si ka qëndru, si ka shku puna, po e di që vretje, unë kom kërku mi dhonë vretje se kanalizimi duhet me kalu dikon. Në komunë. Unë si person nuk e kisha pranu që një qytetari thjesht mos me leju qasje në kanalizim për shkak të... Se është një pronën private. Vesh kësha dash me shtu të kjo puna interesave apo pengjesave të qytetarve. Neve kemi një ligj për menaxhimin e hapësirave publike dhe si pas ati ligji, nëse e mira publike është ma e mirë se e mira private, atëherë shteti e ka të drejten me shpronsu pronën. Edhe është e qudishme qysh për autostrada funksionane për rrugë super mirë, po nuk funksionon kur bjen do dhe shteti e neglizhen shëndetin e qytetarit kur të vjen të trajtimi i ujrave, që është diçka e dhemshme. Ndërsa saj për këtë bugjetit, nëse e shojmë për vitet 2017-2019, për komunën e Prishtinës, ndërmjet institucioneve qëndrore dhe autoritetit regulativ të ujrave, kanë qenë të ndane rridikur rrëth 8.5 milion euro për trajtimin e ujrave të zeza.
Në ndërkohë e shohim që kemi pas edhe 3 milion prej Ministrisë të Zhvillimit Ekonomik dhe kemi pas edhe 700 mijë prej Ministrisë të Administrimit të Pushtetit Lokal dhe përderisa i kemi kontratat e dhëna prej MZE-s edhe për Prishtinën e Re dhe me APL-s do thot për këto punë, kemi një ngjecje në këtë 8.5 milionshin e madh për zbatimin e këtyre kontratave. Nuk kemi gjetë iniciativa apo tentativë për mi shpenzu këto parë. Asë në Prishtinë? Në Prishtinë, këto janë specifikisht vetëm për Prishtinën, prej 32 milionë. 8 milionë? 8.5 milionë. Jënë pare të investume për? Kanë qenë të ndane për investim në impjante, në trajtimin e ujërave në Prishtinë. Edhe është qetësuese që nuk kemi këte, po përma shumë nuk kemi pa dhe bashkëpunim dërë institucional që të përshpejtohen, të anashkallohen sfidat, të rritet një bashkëpunim që këto pare të investohen. Fundja fundit është humbje. Thashti jënë të nejtë gati, kësaj pune jënë të bëjë gjithë shka? Nuk jënë bugjeti Prishtinës, mirë po kryetarja, po komuna e Prishtinës, në bashkëpunim e institucionet kanë më përshpejtë për para. E shtretërve të Lumenjve nga beturina që jo i paracitet, po jo që jemi të bo gjithë shka për me regullu qashtin e kanalizimit. Êshtë problem, maj madhë kanalizimit se sa pastrimi, shtretërve të Lumenjve. Pse problem maj madhë? Shekulli 21, pse problema i madhë me bo kanalizimin që shduhet? Shekulli 21 në Evropë. Ka procedura, ka... Pare dhe bëni procedura, përshka e një zyrtar ka pe grahi. Ndërtimi i impjantit nuk mundet më bo në një vend, hajtë se këtu pëna te, këtë është një promë publike dhe të bëjmë. Mëre, tha që 5 jetë jeni tu umunu që ato impjantit, jënë që aty, që kjo derdje që 5 jetë është aty? Impjantit do një apsir publike, do një vend posaqëm ku nuk ndikon në ambient, edhe derisa nuk përcaktohet një vend i posaqëm për impjantit. A një ativojmë, e kom një ide, apel NATO-s, me në ardhë, me bombardu që të mbeturina dhe qysha, masi ju s'po dini mi hargju pare që i keni, pëthirim NATO-n. Jo, mbeturinat jemi të i trajtu. Mbeturinat po thëmë që jemi të i trajtu bile në mënyrë shumë të regullë. Na jemi të po fotografit i pote që s'jeni të i trajtu. E pote rrethin që s'jeni të i trajtu. Ta qitëm rrethin të rrugave. Dje që ka ndodhë me pastrimin e shtratit të lumit në shtratin barilev. Jo, në prej gjiribeve tona që ka ndodhë. Po të ashtu i këtë gjirime të juja, unë i kom rezultatit, raportet e punës nga të tereni, edhe të ashtu i ato... Ane, atëherë s'kena problem, mirë, jena ju i keni rezultatit e mira, raportet e mira, po shkojmë të dhëna tjera që i kemi grumbullu nga ekipi jonë hulumtus, që kanë gjetë një problem tjetër të madhë në shumë zona ku po investohen kanalizime. Komunat nuk i kanë dorë ujrat atmosferike prej ujrave të zeza. Për të sqaru, këtë, mi janë sharu të gjithve dhe njëherë, ujrat atmosferike, pra shiu që mbledhet nga kulmet edhe rrugët tona, përzihet me kanalizimin sot. E kur përzihen, pastaj sasia e ujit që duhet të pastrohet, është disa herë ma e madhe, edhepse nuk ka nevoj. Pra, apo du me ditë, Zyrtare Berisha, e din komunat që standard, se kur e shtrojnë kanalizimin, s'duhen me ilon qytetarët me i kyqë ujrat atmosferike në qëto kanalizime. A e din? Po kjo është e ditur, nuk dënë shumë koment, po e mira e kësaj është që në projektin i cili shifet të ndërtimi i impjantit të trajtimit ujërave të zeza për Prishtinën dhe disa komunat vogla për rreth, është si parakusht prej investitorit që të bëhet kjo ndarje ujërave atmosferik dhe ujërave të zeza, sepse nuk ka logjik, nuk ka sens, që ti pëndërton një impjant edhe nuk i ndonë ujrat atmosferike, po do thot... Mirë, veç me pas qartë, sot në Kosovë nuk i ndonë ujrat atmosferike prej kanalizimi, nuk ndonë. Për kësardje, jo. Deri sot nuk është investu, ose planifikimi, ndërtimi i qyteteve tona ka qeni t'ilë që nuk e ka para pa me ndonë qështë janë në përëndim, po kjo është para kusht elementar. Si ekspert i kësaj punën është ta, veç a është... A është problemi madhë me undo ujrat atmosferike për kanalizimit? A është problemi madhë? Po, problem nuk duhet jetë nëse janë mjetet dhe kur tashveç po shofim na gjithandej që po hapen për vendosin e gypave të ndryshme, ka mundur që njëjtën ko me i bon atë ndarje. Do me thonë, mas i shtrojmë asfalt, s'ki shqenë problem edhe një gypë nërqat asfalt për ujrat atmosferike. Ose gypat për nëzemje, ose ku ta dione që po shofim punimet rrugve, ka mundur që të njëjtën ko
të planifikohet dhe të ndërtohet një rjet i ri i bardhjes së ujërave atmosferike të ndarme prej ujërave të zeza. A ka, veç një shembull, a ka një komunë e vetme në krejt Kosovën që e ka bërë këtë planifikim, që i ka rënë men edhe për mashallah muj me përmen si shembull të mirë, që i ka dhënë ujërat atmosferike prej zezave? A kemi një? Nuk besoj. Asnjë. Jo, unë vetëm di që rrjeti i kanalizimit brenda rrugëve të Prishtinës është i ndom prej ujrave atmosferike. Se ku përfundojnë, ajo normal që dikun ka me përfundu bashkë derisa se kemi një impiant për trajtimin e tyre. Mirë po, na kemi në përmes projekteve të veçanta, na e bojmë si komunë, trajtimin e pusetave të ujrave atmosferike. Do më thoni, i bojmë pastrimi, largimin e mbeturinave që grumbullohen, po se ku përfundojnë ato, ajo dihet që nuk e kemi bashkë përfundojnë. Po mrenda qytetit është e ndom. E kemi mrenda qytetit e ndom, asnej mu bashku. E masë ndej kur përfundojnë, derisa nuk ndërtohet një impiant për trajtimin e tyre, ato duhet me përfundu dikon bashkë. Po, impianti nuk ndërtohet edhe pse i keni paret, impianti prap, po del që paret i keni. Nuk është ndërtu, po do të ndërtohet. Me siguri që në një të ardhme të afër, derisa kur, nuk e di kur. Unë nëveq pak zë një Gërguri lidhër me qëta? Po, lidhër me këta, dhe shta me shtu këta që unë njëf komplet, njëf një rast konkret në projektin autoullës, e të ndërtuar, vendi është ofër dardhishtës, ku rruga autostrada e ndërtuar e ka kanalin edhe ka bazenin për mbledhjen e ujrave rrjedhëse. Një shembull i mirë. Dajon? E kemë se cilin autostrad, fatkeqësisht në këto i bëjna vetëm në projekte që investohen me financim të hujen, mirë po kërët vjen me pare tonën, na nuk kujdesmi për mjedisin, apo, unë thonë, rrjedhimisht për shëndetin e qytetarit. Ujrat e të reshunave mujnë mu shfridzu për pasrën të rrugve, mujnë mu shfridzu për vaditje, për gjithë shka. Edhe na i lejojnë ato ujra mu bo bashkë, ndoshta është investu diçka, po unë e di na me zyre jemi në Vellush, kur të ka të redhë, në reshje të mëdhaja, ujrat e kanalizimit, në dumi me hes, në për ujrat të zeza, për me mëri derin zyra, apo dikun tjetër. Është e dhemshme, do thot me në krye qytet, do thot kur balafashosh me probleme. A jetë më thonë që tu që zërja Seniha po thot që i ka ndo, ndomas në Prishtinë, ndo, kjo po thot du me hes për mi kanalizim. Po, po, normal, kjo rjeti kanalizimit të ujrave të zeza mbyllet edhe në rast të reshjev tashma a ju i nuk shkonë me lip ku e ka të kanalizimin. Se Diona duhet në reshje me shkonë zyre për mi qëto ujra? Se mbyllën kanalizimet, përshka paregullësive që janë, është rritë numri i banorve në lagjet saktume, kanalizimi është i vjetër. Kushe ka dhonë leje me ubo ato ndërtesa me rritë numri i banorve? Kushe ka dhonë leje? Komune e Prishtinës i ka dhonë leje, po i ka dhonë leje me kushtet posaq, me tashsa i respektojnë dhe sa po realizohen ato kushtet të cilat i marin në ndërtim, po shije që nuk po... Po a ka dhonë edhe leje mjedisore Komuna Prishtinës? Kur ja ka dhonë leje me ndërtu, ja ka dhonë edhe mjedisore? Në leje mjedisore po dhe ka një kusht posaqëm që me paracit... Në nëshkruim raportin, po jo leje në krejtë. Raportin, dhe me thonë, ju e nëshkruoni, ju po thoni dënim, mësë i ki dhënë dikuj që e ka te kalu? Jo, dënim se ma tash nuk jam inspektore, kushtet në teren duhet mi përcjell drejtoria inspektimit, drejtoria inspekcionit, apo i përmbush kushtet. A ma thë që problem është ngritja e popullatës. Ngritja e popullatës është bu për shkak të lejeve dhe kateve të saktume që jërë këtë me leje. Po, pa tjetër, pa tjetër. Dërtime legale, po me leje, jo bo. Tash, duhet një ko që këto rjeti kanalizimit mundru. Së bo një rjeti mas në leja, me menu me që në gëshysh? Se kanë qenë rjeti egzistus, edhe tash për me krypun, nga shpejt investitorët, kyqe në rjetin aktual që është, Drejtoria Inspekcionit duhet me për cilë agendja, apo kyqen, apo... Se Drejtoria Inspekcionit e ju, jo për fillimit me menu për zgjanim të rjetit para se me bëgjët ato ndërtime? Në lejen mjedisore na e kushtëzojmë në raport e paracet që kome bo trajtimin e ujrave të zeza para daljes në rjetin e kanalizimit. Se a e trajton, apo jo, po, e paracet. Edhe na e ledzojmë që atë raport lejes mjedisore, kushtet i plotëson në raport, po në teren është diçka tjetër, ende nuk janë kriju kushtet me... si pike parë, do me thonë, s'kemi impiant edhe tash, duhet procedurat zgjasin, po si të që tjetë. Dion? Kisha dashtë me shtu diçka që nuk është përgjësie e investitorit për me ndërtu rjetin e kanalizimit, është përgjësie institucioneve tona. Edhe për shembo, na jemi gjithë dëshmitar këtët punimeve të shumëta që ka ndodhë këto vitet e fundit,
edhe kem pa për shembull, falu me vendbanim jam në lagjet muaxherve kur janë ndrur rrjeti I kanalizimit edhe pse ajo ka qenë një lagje me ndërtim të ulët tash gjithë lagja është për ndërtim të lartë, është janë ndrur gypat e kanalizimit, edhe nuk është rrit kapaciteti I gypave, kanë me të njëjta I njëjti dimension është domosdoshmë. Për ku po flet? Për lagjen e muaxherve, do thotë ka shumë çater kur janë bërë ato investime, mu rrit ku diunë një 2-3 fi më shumë nashta dhe kishin përballu kapacitet më të madh, mirë po vetëm janë ndërru, është vënë vetëm kapacitet edhe tash po ankohemi që kemi një problem më madhor edhe unë këtë po e shohim na problem edhe si edhe si shoqëri civile, edhe si shoqëri. Domethënë vetë po bojmë problemin, dio. Vetë po thojmë asnjë që jo problem, po thojmë bu. Saktësisht, është puna që na nuk po mendojna në prej 2007-s, dihet që lagja e muaxherëve do të bëhet, do të kthehet në investim të lartë. Edhe prej 2007-s është dashur të bëni planifikim deri në 2037-ën me pa çfarë kapaciteti I gypave duhet, çfarë kapaciteti I pikave grumbulluese, I pusetave për pastrim që mos më bllokojnë pusetat, e tjera. Mirë po, na sot e japim një tender për me shtin një gypt kanalizimit për me ndru një gypt, mas një vjet e japim për me rrit pak dimenzionin, mas një vitit tjetër, edhe është humbje paras publike, ato pare që po shkojnë, po humbën këto gjana, se rjetët e kanalizimit nuk jenë diçka që ka një jetgjatësi një vjeqare, ato logaritës spaku 5, minimumi 5 vjet, dheri sa të vjenë në mirë mbajtjen e tynë edhe reinvestimin në to. Edhe pse nuk po menojna për 5 vjet, edhe që atë kosto në mishtin impjantën, trajtim nëse bugjeti është problem. Është këto investimet e pa plan njënë shumë problem, sidomos këte që po e shohim na këtu. Një plotësim se nuk thash që investitori duhet me ndërtu rjetin, se drejtoria infrastrukturës e ka ndërtimin e rjetit të kanalizimit, mirë po është puna që jo të gjitha gjanat regulohen për njëherë. Na po e shohim që ndërtimet janë shumë në zhvillim e sipër, edhe rjeti kanalizimit nuk ndërtohet mrenda ditës, asë mrenda vitit. Po, drejtoria është përgjese, po, edhe për me infrastrukturën. Edhe ata janë duke punuar, nuk janë që s'po punojnë, janë duke bua ndërimin e rjetit të vjetër të kanalizimit, po problemet janë gjithmonë evidente, nuk është që si të ndrohet rjeti kanalizimit, gjithçka ka me qenë okej. Edhe nëse ndrohet në një aktivitet. Jo, me bomë ndru ndreqën. Nuk është nuk janë të punu, nuk është. Ka projekte të veçanta, ka projekte atë ku ka probleme, intervenohet, po të rjeti kanalizimit Prishtinës është problem shumë I madhë. Nuk është vetëm për një lagjë, është për një qytet të tonat. Po ju kalzojnë që niveli qëndrorja u ka dhonë pare. Zëni Merisha, mu po më interesën, a ju ka shku, jo ka dalë, po du me dita ju ka shku në menje me njës në i procedur me pa ditë komunat. Me pa ditë komunat që po ndërtojmë keq kanalizimet me lujtë logari, kur ja nisi mu pa ditë për ministrisë, ndryshë më nojnë. Kone ki pa ditë dhe I stash si ministri për ndërtimin keq të kanalizimit. Ndoshta nuk ka hapësirë ligjore me analizeve tona që ne si institucionit I paditim komunat, sepse komunat me ligjë të veçantë, me kushtetutë, e ka një autonomit plot të mënyrës që si organizojnë mrena teritorit tyre. Kadaj, kadaj. Nalu, ndotja e lumit, të sqarojmë, me kushtetutën tonë, ndotja e lumit është edhe kushtetutë dhe ligjë, a është vepër penale me ndotë lumin? Fatmir, që po? Po, a? Po. A është vepër penale me ndotë lumin? Edhe ndotja lumit edhe degradimi I shtetet lumeve edhe është vepër penale si bas 338, njënit kodit penal. Bas kodit penal 338, po. Apo më kalzon të mua e din mës pahire sa veta jënë dënu në Kosovë, apo jënë akuzu, hajde së përshkojmë të dënimi për ndotjet lumit, sa veta jënë akuzu për ndotjet lumit, na herë në qëtë historinë e Kosovës. Unë flasë, jeta në këtë ras flasë për shpëzim të resurse minerare dhe dëmtim në lumejt dhe përgjatë mirë, veç mos pa hiri prit, po du me dole aty, veç, a e din? Jo, vetëm të mijat I di. Vetëm të juja ti di. Mijat, të mijat jenë 57 si mirë, po ju e keni përndotje prej aty në që eksploatojnë, eksploatimit. Po, ka eksploatimit. Përndotje, ja, pa leqëshëm, pridikujt, Dion, a e komu në gabim? Një rast. Një rast, kur jenë helmu de facto ujrat e fshatit Koretic e e për me, edhe prej derdjes të ujrave industriale të parku të biznesit në fushat për skej, edhe është dhonë një denim që sharak prej 150 eurove, a fshati jenë pa ujqe sa vite, përshkak që ujë nuk mund të shfrizot për pije. Miseria. Sëtë një Berisha?
E qove dorën, mos po dinë edhe na i dënim? Mos të kujtu edhe na një, a qysh? Jo, fryma e ligjit të ujrave, në raport me ndotjen e ujrave, edhe uzime. Interesant, pre zotin Berisha, në falë qysh për ju keshët, juve dhe zonjën Seniha, për ju keshët, për kur po përmerim rastin e ndotjes së Lumenjve, dhe qysh tu se përmerim hajgare, po lypim mu dënu, ti përsh. Ke përmerim e dënimin, edhe në kontest... Qa ka me kesh për dënim? Komplet tjetër ke. Forma që që po mërdhë me kesh, nuk është ndalume me kesh në emisionin tonë. Vesh kesh. Vesh me po është, si kur po mendoni që kjo mërënda ditës, mërënda vitit, mërënda mukri. Mërënda ditës që 20 vjetë, jemi pavarësit Kosovës 20 vjetë, zonja. Derisa nuk ka impiant për trajtimin e ujrave të zeza edhe denime. Po kush dhëtë me bo atë impiant? Pare ti ka dhonë. Kush me bo? NATO, kush me bo impianti që 20 vjetë s'ka impiant? Duhet me bo komuna, pa tjetër që komuna duhet me bo, nashkonin me qeverin, po... A e din që 50% e diares vjen prej ujtë pa poster. Diare që është barkqitja, që është smunje mo e veneve totalisht pashgjume. Të marim se a ujë diareja, ujë ujësielësit nuk është i pa poster. Ujë ujësielësit është nën stop, nën kontrol, bohën kontrola. Nuk është që qytetarët e pinë ujin e lumit. Mirë, jam të folë për ujrat e puseve, ata qytetarë që i marim prej bunareve, prej ujrave në toksor. Nuk i di kush furnizohet me ujrat puse, në qytetin e Prishtinës kush është që furnizohet. Nuk janë pak. Është që reku i qytetarë, që unë e përkazoj. Që reku i qytetarë në Prishtinë. Ka, ende në komunë Prishtinës, ndoshta fshatrat të cilat. Nuk janë të kuj që drejt për drejt në rjetin e kanalizimit, po edhe ujrat e puseve E ju po keshni, shumë shumë shumë. Jo, nuk është punë e qeshmës, po është puna që ju se di si po e mendoni. I shola, vesh të keshë ju shkonjeta. Në mrenda drejtërisë e shërbim kompetencat... Që do është ta me thonë, për listë të ujrave. Po? Ligji ujrave parashef që të paguet taks për ata që ndotë. Është një uzim administrativ që i përcakton kufit e leju me të derdhjes. Edhe kuj duni mi a dha këtë taks ju? Pri kuj të meni këtë taks, si ministri? Po, deri sot, na qytetarve s'ke mujtë mi u marë. Bizneseve, që është frizojnë dhe shkarkojnë ujnë, që e ndë pa isur me leju i orët. Po, 150 euro dënim. A e njëve dënim? Paguat taks, për dënim nuk jam djeni. Mirë po, ata... Pse si e ndjeni? Je departamenti ujrave, nuk po dënë. Një dënim që shdo në dikujt... është departamenti i inspekcionit që mjërët në ato. Shka ka lidhje. Dhe inspekcionin e ki që aty, me që ki, për bali ki në zyre. Problemi ndotjes ujrave. Në radhë parë është e lidhur sa ke prapë për sërit i lek. Strategia ujrave, si pas një vlerësimi, para prak që është bo, jo në është ta detalë, e ka kosë ndiku 4 miliard euro. Ku do t'i siguroj shteti këto, nëse nuk do t'a kam për shtetin edhe pak e në zonaturve? 8 milion s'po munë është mi hargju që i ki hazër, pi hargjën 4 milion. A mu i veç me ndo me ju, zëtë një Berisha, qëtë fotografie dhe me m'kallzu, so dënim, duhet me pagu vendi që për bale keni, so dënim duhet me pagu për qëtë ndotje. Kush e bën qëtë ndotje? So taksa, dënima, so për ju mërmenja që duhet me pagu. Kjo është në shtëpse. Fatkesisht, kjo është një pame që balafaqohemi në shumë pjesë të Kosovës, po të ishte sistemi konsolidum sa duhet, dërduaj dikush më shku në burg për këto. Jo dënim. Po, shoqëria, sistemi, funksionimi i sistemit i shoqërisë tonë, endë nuk ka rritë që të balafaqohet drejt për drejt, me to për ndryshe, kjo... dhe duhet dikush edhe me shku në borgë. Qysh, funksionimi i, po thu funksionimi i shoqënisë tona, klubet futbolistike duhet mund marrë qëta, klubet e gjyëtarve, handbolistika, komuna me ministrin duhet mund marrë për ta. Po tash shumë e letë. Ju si gazetare, si media, shumë e letë. Ju shumë e letë me shtru pytjen në këtë formë. Mirë, po nëse... E për juve? E fështirë. Jo për neve. Me thonë, Ministria Ambientit nuk i përkënë. Na jemi këta që jemi. Qëfar e bejena na këta që jemi? Partit politike to na janë këto që jemi. Policia jonë, gjyqet jemi këta që jemi. Nuk mundemi me kërku diçka me shkop ma gjek, vetëm pse të flasim. Dëmë thonë, për mashala jeni, ja? Vesh pak, Fatmiri për dëmë e fojnë. Për mashala këto pame për nga tregojnë. Kjo është pasyre e krejtë si shoqërije jonë. Unë jitha krasë aktivitetit tonë.
e kam hasja, po e kam shumë për bazë 1.38 të kodit penal. 1.38, paragrafin e thotë, kushdo që duke shjerë ligjen, bën dotjen, degradimin, ose shkatrimin e ajrit, ujit, tokës, ose shvetzan jashtë mase, burime natyrore, dënohet me gjob, ose burgim deri në 2 vjetë. Paragrafi i parë. Mënyrë paragrafi i tretë, thotë, nëse vepra penale nga paragrafi 1, rezulton me dëmtimin e shëndetit të një numri të madh të njerëzve, apo azhasimin e plotë të pjesëshme të botës shtazore, bimore, se rezervat e ujit të pishëm, ose rezervat e ujit të pishëm, apo ndonjë dëmtim tjetër të mjedisit, me pasojat të rënda, shkon gjoba deri në 5 vjet burg. Fatmir, ka dhëmë, qa po thot ligji për ata që kishin këqyrin sehri edhe thojnë për bjo valaqësiena? Qa thot ligji? Qëto dënime që i kanë këto, për thamë. Po, a? Po du me dalë më falë që për pos kanalizimit, saksisht, për çka përgjigjet zotni Gërguri, për pos kanalizimit, lumenjt e Kosovës janë shkatru edhe nga eksploatimi e zhavorit, edhe po du me dalë të eksploatimi. Pamje që tash po i ndajmë me ju, që po i ndjekim janë prej rjedhës së drinit të bardhë. Çka mundeni me pa këtu, është atë që e shohim edhe të udhëtu në për shumë vendet Kosovës, mirë po, pre analizave që ju i keni, zotni Gërguri, sa përqin e rjedhjes së lumenjve, mund është me thonë sot, është dëmtu prej gërmimeve të eksavatorve, që gjatë që ti mirë që sa me këto, a mund është nëjë përqindje me në dhonë sot? Jo, jeta, përqindje nuk me i me dhonë, për është se ka dhe pjesë të lumeve të cilët, shtetë lumeve të cilët nuk atakohen fare, por në ato zona kur rjedhja e lumit shtrijet në për resurset minerare, në për kukarër dhe zhavar në masën 90% janë të dëmtuar. Në ato pjesë lumure të cilët shtrijet në për arat, në për brigjet e lumeve kukarër dhe zhavar, janë shumë të dëmtuara. Te mose. Edhe ajo ndamtu prej njerëzve fshatorve, apo ja, janë pishvizuzve ilegal. Kompanive. Pishvizuzve, kompanive ilegal, ilegale. Jo me lëpata dhe me. Jo, në asnjë mënyrë. Në asnjë mënyrë. Jeta kena pas shumë probleme. Në kohën e fundit, deri dikon i kemi filluar i drejtimin e tyre. Për arsye se institucionet tona kanë hikë për shësisë. Në rastin konkret, për shembull, neve me Ministrinë e Mjedisit bashkëpunojmë bukur ngosh me inspektoratin e mjedisit, por në një mënyrë, këta në 90 metra largë shtratit të lumit përgjigjen për resurset minerare dhe resurset ujore. Ashtu e kanë në legjë të parapane. Por neve, si inspektorat, i nga kjo përmeja, keme bërë dënime edhe kur keme atakue shvezus ilegal në lumej. Një numër të madhë. Mojme të plasë për vitin 2020, tash, do më thonë, në aktivitetet të cilin e kemi, vetëm në këtu rasti kemi 31 operator të cilët i kemi dënuar, vlera e domit të cilën kemi zirë, gjobat që i kemi shtrue, janë 303.307 euro dheri tash. Mirë, ju, veç pak, Fatmir Maj, ju 31 operator i kemi dënu për ndotje të lumenjve, ju sa i kemi dënu? Zëni Berisha, Ministria? Do duhej dikon për inspektorve, ose kryeinspektorin me eftu se nuk... Për afërsisht. Shkom përgjigje. Se din, po. Komuna, sa i kemi dënu? A keni na i dënim? Komuna? Për ndotje të ujërave? Po. Për shfrydzim zhavorit. Shfrydzim zhavorit. Jo, shfrydzim zhavorit. Ndotje të ujërave. Ndotje të ujërave nuk e di. Në drejtorinë e inspekcionit do të me bo pytjen. Atje kemi inspektor për katës. Nato, shkojme vesim. Dion, ju keni bo ullum tim prokurim. A keni po lidhje mes kompanive që ndërtojnë asfalt me këto kompani të cilat eksploatojnë lumenjë? A ka lidhje? Kesh mujtë për folë të atë mire. Në me përgjesh, jeta. Jo, tash, pak është një ndryshimi vogël, da më thonë, jo të kompani që shtojnë asfalt, po në ndrytimtari po. Da më thonë, prashtës të ndryshanë, se resursi i cili përdoret në asfalt do të me komaj fisikrun, edhe nuk pranohet e këj që nëzirit prej lumeve, do më thonë për shtajtet të lumeve, po në ndrytimtari pas përpunimit të tyre, në për separacione po përdoret shumë. Përdoret në për komunat përdorin shumë, jo komunat Prishtinës për arsye se nuk kufizohet me njerës, por Prizreni, Gjakova... Jetu më thonë komunat vetë, institucioni publik blenë zhavor ilegalisht të nëzeruna? Po. Qysh? Po, ata qysh, unë kam luftë përdeqme me këta njerës. Kam luftë përdeqme me ministrit. Po, është shumë... Ata asë njëherë nuk e specifikojnë për jardin e materialit. Që është shumë do me thonëse.
Edhe kërkursia lyp, me qëllim si nuk e lypin. Nuk e lypin. Unë e din jeta, unë e kam bërë publike edhe në debatet paraprake, e kam bërë publike, materiali cili shtruhet në autostradë, për shembull, ai nuk është i Lumenjve, po është i Brigjeve, i kodrave ku është marrën, do me thonë, përdoret në autostradë, përdoret në, i kam dikon 5 lëndë të ngritura kallëzime penale që unë i kam dërguar në krimet ekonomike. Në krimet ekonomike, është Mitrovica, shtrati i rregullimit shtratit Lubit Tiber, është Gjilani, një pjesë e rrugëve të cilës shtrohet komuna, është Gjakova me dy projekte, dollë çka bojnë çdo komuna kur ti fol me ta, a keshin, a çka bojnë? Vallai, të them drejtën, është eron me fol, është eron. Krejt kryetart pajtuhen se kjo është zgjidhje e lehtë. Asnjë rezultat konkret se kemi. Asnjë rezultat konkret. Krejt pajtuhen që është e lehtë. Është e lehtë, po mujnë me marrë për ardhen që kanë detyrë, është obligim parësor, është obligim parësor i tyre. Unë, kohën e fundit, të gjitha lëndë të cilët i kam përgatit për krime ekonomike, i kam dërgu edhe në ATK, administratën tatimore të Kosovës, në mënyrë që edhe ata me i përcjellë prej ardhen e materialit të deklaruar në për projektet madhore. Fatimr, me qenë që s'kemi legjë, me qenë që s'kemi rëndë, qysh është e mundën që veç për në ndodhin që to dhe nuk ka pasoja, veç për keshim fond dhe qaqë? Jeta pasoja ka me pas. Unë të më thëritin, ka me qenë iniciator, mos më ju ndo, po, ngritjes së kallëzimeve penale. Pasoja po, ka për neve, qytetarëve që jo, po e hajmë shëndetin, për fëmijët tonë që kanë me e marë këtë ambient, a jo për shta që po vjedhin. Po, e kam fjallin për ndërmarsë të kam fjallin. Bili, unë kam insistue në plasim ndryshimit e ligjit të, për Miniera Minerale, është një paragraf i shtuar atë që në rast të keq përdorimit të detyrës zyrtare, kallëzimet punale mund ngrit edhe në drejtim të tyre. Shumica këtyre lëndëve që i kam ngritur në krime ekonomike, që i kam dërguar me theks të veçantë, po më ngrit kallëzime penale në drejtim të keqpërdorimit të detyrës zyrtare. Se neve më operatorë edhe kena krye. A ka pas, a e ka marrë dikur seriozisht këtë, a ka ngrit? Po. Do të thonë hetim për zyrtarë që s'ka ndërmarrë masë. Po. Po. Është Gjakova të marrë me këtë punë, por për shkak të kohës pandemisë më kanë thonë se kanë pauzuar aktualisht pe ndjekjes së problemit. Kam pas... Na, përshëtoj, pandemia o boni farë zhulli. Kam pas presion personal, kam dhonë deklarat unë për ngritjet të kallëzimit të tillë. Edhe pse nuk ish dashtë, unë jam zyrtar më i lartë, por unë kryeinspektori i Minierave. Në Mitrovicë kam pas qasje tjetër. Thot, jo, deklarata jote nuk më duhet vetëm e dhona jote se ku po dëshon. Ajo ka në qasja këtë ndryshe, jam të prit. Katë, edhe njerë, në Mitrovicë kanë thonë, s'ki nevoj me dhonë deklaratë. S'kam nevoj me dhonë deklaratë, jo, hetuesia. Hetuesia. Policijat ka thonë, mos na jepë deklaratë. Jo, ajo është pozitive për mu, se unë i kam dërgu elementet e dëmit të cilin është bo, edhe ajë merët me dëm. Po, dëmit po. Për me njëkë, për me njëkë investitorin është ta, po zyrtarin që s'ka ndërmarë masa në Mitrovicë, a ki provu? Ajo është, këtë hetuesia është umorë. Edhe me zyrtarin? Po, me zyrtarin. Sigurt? Ndëgja, nuk e kam që me ndërmori në hetuesi, me ndërmori me rrimina. Me gjykotë me gjitha. A ke pas me na i rast kërkes mos me umorë, mos me qunë hetuesi? Jo. Kërkes? Jo. Presion? Jo. Dion? Veç kisha dash me shtu edhe në këtë spektrin e ligjor, është që na kemi mjaft ligje, edhe ma dje krenomi që i kemi ligjet kogja të mira. Dikur rrët... Me pas kush me i lezu e mizbatua. Saksisht. Mirë po nëse flasim për prokurimin publik, e që fatkeqësisht është një mjet për me degradu mjedisin tonë, edhe më na bëj jetën edhe më të vështirë, më të keqe për pasardhësit e tonë, ne në treti, se cilës kontratë publike, e cila ipët përmes prokurimit publik, thot që operatori ekonomik është i obligun me i respektu të gjitha ligjet e Kosovës, 27.000 akte ligjore e në gazetën zyrtare. Do thot, bazë ligjore kena, qka është, nëse nuk din, do në me të regu, në ashtë atë du të mu angazhu mjë gjithë kuadrë që shmi zbatu këto ligje, në kemi një ligjë për mardhënjët e detyrimeve që i caktëm përgjegjësit, 53 milioni këna hupë në basë që ati ligje, mirë po kur të vjenë, në do më thonë mi majtë logarithënës
bizneset e tona edhe institucionet e tona, atëherë fatkesisht dika po na ikin, s'po kem dispozita ligjore, s'po dim qysh me izbatu, edhe po I lojojmë që me parën ton, na ta dëmtojmë jetën ton. Une prapo du mu këthy të dënimet, në njërin prej debateve atë të Kamenicës, kur ka qenë këtu kryetari I Kamenicës na tha se ka marrë një paralajmërim prej komunës së Bujanovcit që me ndërprej ndotjen e lumenjve. Tjemi të qartë, mbi 90% e ujrave në Kosovë e kanë burimin Kosovë, por këto ujra dalin jashtë. Edhe ajo në kuptom që mundemi me u pa ditë pse po jo andotim ujrat shteteve tjera. Shtetet tjera ka mundësi edhe që janë jaunin pak ma shumë se na për ndotin ambientit. Zotin Berisha, a e din deri tasha na ka pa din do një shtet pse po ja ndotim ujrat? Mos kemi informata. Po, para se me vazhduem, leja të punat qeshnes. Nështë ta e kom problemin matë madhë, se nuk qeshe, as nuk qaj, qysh është tendenca askuj, po qeshe qaj qysh jam vetë, edhe qysh është institucioni. Mundet mos me qenë absolutisht ajo që ka kërkohet, ose shka është e nevojshme, po jemi, une të regoj ato që ka është realitet, edhe ato përpishna që ka është me mbrojt, që pëndina jo mirë, u përdor 10 herë puna e qesh në sime, edhe nuk në ka pa dit, nuk në ka pa dit, edhe une punina si me kajt, a bërë me të kalzu që punina, une punina si me kajt. Une qaj edhe qeshi, edhe une, ti vazhdo me kesh, jo qysh qënë tendencat, apo në kalzëm tash punën e pa dis, a o pa dit, a në ka pa dit, Kosova, kjo është më rëndësi, neve së në ka pa dit kërkosh, është më rëndësi të ceket, që nuk ka mundësi asë një shtetë, me pa ditë, një shtetë tjetër, për ujrat të ndotra, deri sa nuk ka marveshje në mes të dy shteteve, në cilën marveshje është të sankcionume nivellet e ndotjes që jënë pranohet. Po fletë për marveshje, e që si marveshje, na kena me Maqedonijë edhe me Shqipni? Nuk kemi. Kemi marvesh? Jo, s'kemi. A kemi me mërandu me ta? Jo, për ujra nuk kemi. Diona? Kjo është regullume me direktive në evropiane të ujra. Na jemi përgjës përmi respektu konventën e ujrave, konventa ujrave I parashe dhe trajtimin e ujrave, apo ndotjen e ujrave në dhe vrejtje që jashtë qojnë shtetit njëna tjetërës. Po. Po jo pa di, nuk ka, a jo pa di, a bon me ta ndru pytjen. Nuk ka mund për ndotin e ujrave për ndonjë shtetë fëqenjë? Jo, une maj men në kohën e unikut ka qenë, prej Serbis, për lumin sitnica, rritjen e fenoleve ka qenë. Po, në atë kohë dhe, mësa maj men, uniku ka pranu, ka paguë e diçka dam për lëshimin e atyre fenoleve, po deri sot jo, sepse është një... është një problem, është një sfit për gjitha shëqërit, nuk është që ka veç Kosova. Në ka Shqipëria, ka Macedonia, ka Serbia, ka Malisi. A, të kujtohet sa ka pas pagu, unë miku? Jo, nuk kujtohet. E di që një shume ka pagu. Jo, na e këna pagu në fond, veç po thojmë sa të miku. Ju ka pranu si bërgjë, në të ankes. Me gjitha te, kryetari komunës këtu, Diana ka pranu që Bujanosi I ka thonë kemi me, keni vrejtje për neve, sepse përna e ndot një ljumin. Thash, përmenda neve në mund të aludojmë në atë që nuk kemi marveshje konkrete me shtete, me gjitha të trajtimi apo kualiteti I ujrave, menagjimi I ujrave regulohet me konventa ndërkomtare, më starojmë që është një resurs që nuk I nga takon veç neve, është një resurs që I takon të gjithve deri edhe në oqeanat, edhe botës gjallore edhe bimore të oqeaneve. Kështu që është e dhimshme, kur më merë një vrejtje të tilë. është definitive shumë e dhimshme, edhe si do mos nëse vazhdoj me hum pare, që shpoj hupim në arbitraje, në gjithë shka, atëherë që shme përmirësu jetën tonë, është... Arsua pëse po ingritim këtë, ka të bëj me bazenin e obiliqit, pamje cilat po du me I nda me ju, sepse janë ma alarmante në aspektin e kemikaleve që përfshin. Ky bazen e obiliqit, cilin jemi të ndjek, I grumbullon ujrat e ndoturat e termocentraleve të kekut, dhe është shumë afër lumit sitnica. Në gjyren e kaltër e ka përshkak, jo se është I pastër, por se është shumë afër me përbarjen e domestosit, qa që damshëm
është sa i përket kemikaleve. Dhe çka ndodh nëse na i herë shpërthen ky pellk? Çka i ndodh lumit Sitnica? Zni Berisha, si Ministri e Ambientit, a keni menu për qëtë ujë qëfar dami mundet me shkaktua? A bo na i biset, na i debat, na i shqyrtim? A më i me shpjegu në pse orë të kë grumbullim që pa ka shumë me ndryshu, me pas taj ndoshta ganjove shumë në të ndërgjë. Urna. Unë kam qenë punëtori i kekut, jam inxhinier përgjegjës, kam qenë aty dhe se e njoh këtë teknologji mirë. Domethënë ky ujë i grumbulluar nuk është prej mbetjeve prej termocentralit, po ky ujë është për shkak se deponimi i hirit i larguar nga termocentrali Kosovës A dhe Kosovës B shkon me hidrombushje dhe se domethënë raporti shkon 0.5 me 0.5 hije dhe ujë. Në mënyrë që kur të mrinë atje, depozitohet hiri dhe uji i mbetur derdhet në pjesën e rezervuarit i cili është aty. A, o vërtet që është ofër lumit? Po, është në gjitë për ujë. Në gjitën është për, do më thonë, me 20 metra, 30 metra e ka lumin. 20-30 metra e ka lumin. 20-30 metra e ka lumin. Po, nuk e ka marë, po e ka një bankin mbrojtëse. E ka një bankin mbrojtëse, tash 20-30 metra. Me qitë fotografin me këty pak mrapa, ju të regoj sakë po lumi. Se për shiet lumi për këtë ujt. Po. Por kë uj përdoret pasta edhe për mirëmbajtjen e këtyre deponisë së hirit, kthehet, riciklohet uji. Që veç pak po, Fatmira, është çaj lumi? Në djath, këtu me njerë. Po. Në djath i kaltër, ku është pjesa... Jo, për bolt nina, për i bjen, në të, këtu është lumi. Apo më kalëzën që ka ndodhë me bo që ky uj i kaltër që atje, me hi në jo, lumi? Jo, është një interesant që ka një gëpë. Është një gëpë që uja të te për të derdhe në Sitnicë. Ka dalë ujrat, që ujë derdhe si gjithë qështë Sitnicë? Po, po, derdhe, si të ngritet niveli derdhe Sitnicë. Edhe, qka po menon të qka o dami i derdhe së Sitnicë që ti ujë qëtu? Është i dami shumë, po, ashtë sa është i dami shumë Sitnicë, a kjo si për më kur shumë. Qysh po menon? Urna Hodion? Me atë dhe shta me shtu edhe unë që jo veç puna i gypit mirë, po na e kemi pa direkt se kemi pa dhe na një incizim qysh në januar apo në shkurt nëse nuk gaboj përsa i përket çështjes lumeve kur e kemi pa dhe një raport për këto probleme. Është edhe më shme me pasë se sa në dotën është Sitnica. Do me thonë, është është të merë. Qa që është i dam e në dotën Sitnica, so që kjo ujë si bën kërgjë? Jeta atë që ka e kemi pa, na u konë që na kemi qenë me një kohë kur ka pasë të reshuna dhe përveç ati gypit, ka pasë edhe një rjedhë prej ujrave aty direkt që kam rritë deri në Sitnicë. Do thotë, prej deponist... Po, do më thonë, jenë për komunës Prishtinës, a e dhe i për Prishtinës jenë. Po, që është e të mërshme, do dhe të që ka shumë i kemë neglizhu mirë, po kure mërë me pasë, sa kemi derje industriale edhe të anvisëris në Sitnicë, është të mërë. Diana, une me pak me gjelozi për mbroj se kam qenë punëtori Keku, të thashe dhe njëherë, ndotjet industriale Keku shumë pak e ndotë Sitnicën. Do, Sitnica vjenë ndotur dhe i të Keku. Me të madhe vjenë ndotur. A të deshta me cekë që... Pe urave kanalizime, urave të zezër. Êshtë të merë kërë shef, do thot prej lumit të lape, gjitha degve që derdhen aty, se qëfar ndotje pësën këllum. Edhe sa kemi vendbanime që jënë mu për skej, të vendosuna mu për skej Sitnicës. Ne kemi marë edhe pse fatkeqësisht kadastri i fundit i ujrave me mostër të limitunë, është bënë 2010-ën, edhe Ministria e Mjedisit asë nuk e ka halon një numër të ri sa kena ndotës të lumejve. Ne kemi pa që i kemi mbi 1400 vendbanime, nëse s'ga bëjë në dikur rëtë 1436 vendbanime që i derdhin ujrat e zeza në lumejtë tonë, edhe prej këtyre asë 1% nuk trajtojnë, asë 1% e këtyre ujrave. Edhe mujna me thonë që anvisëria nuk është qa që dëmshme. Mirë, po, mos arrojmë që kemi edhe bizneset që derdhin ujrat e tyne në kanalizimat e qyteteve, që jënë dërtu pa konsiderat. Edhe, veç i kësha cekë, që i kemi 497 ndërmarje të rektuare prodhuse dhe mbi 5.000 biznese të regjistruar për mirëmbajtjen dhe riparimin automjeteve, të cilat derdhin vajnat,
vandat e djeguna e tjera që I ndotin këta lumej. Gjitha këto janë ndotje kimike që janë të rrezikshme, që janë të rrezikshme edhe për kontaminimin e ujrave nën toksore për cilat na as nuk dim se çka kem, as çfarë gjendje I kem. Është nuk jena këtu në shekullin e 18 as 19, jemi të fol në shekullin 21, do të jemi në 2020-ën, edhe është e dhimbshme në Kosovë, ku I pretendojmë të jemi pjesë e bashkimit evropian, me pa që kemi probleme të ngjashme me ato pamje që I kemi pana për Indi, ku janë 1.6 miliard numri I banorve, edhe është një varfri shumë atë nalë se të na. Na I kemë pare e nuk po I shfrizojmë ato pare për me përmirësu jetën e qytetarit tonë. Kjo është ajo çka dhem. Na kemi një keq menaxhim financiar edhe të resurseve në të gjitha nivellet qeveritare. Është e dhëmshme, është e dhëmshme. Ty po dhem, po dikujt pikeshët. Nuk di, po shpresoj që jo, po shpresoj që është e qeshur prej dhimbte. Se edhe fëmijët e tyre jetojnë këtu edhe kanë mbipsu këto probleme. Është, na po flasim për një zhvillim të qëndrueshëm, sot gjitha të rjeza ndërkomtare si pjesë e era 2 paketës, ndërsa na nuk e mendojna koston e shëndetsis mas 30 vjetë që kome në arë për këtyre ndotjeve. Është të merë. E përmi ashtu kësaj, unë po du me përmen edhe një gjatë dhimshme që ka po I bojmë na bujqëve të Kosovës. Dikur edhe 60 milion euro investohen për grante dhe subvencione për bujqit edhe fermer të Kosovës. Këto investime jo mbo për me erit prodhimin bujqësi, por qysh mundet më zhvillu bujqësia kur një pjesë e zonave bujqësore po ujitën prej lumenjve të ndotën me kanalizim. Po du me I përmen disa zona bujqësore prej krej debateve që I kemi pas komunali që na u kanë përmen, këtu kryetarët e komunave kanë ardhe na kanë kallëzu që edhe qytetarët e këtyre komunave, si Dvitis, Malishevës, Deçanit, krejt këta kanë thonë njëta në komunë që bujqit në këto komuna jënë anku që nuk po munden me mbjell tokat edhe me pa frutet mira për qatën e tokave për shkak se uj është indotun. Vetë kanë konstatu bujqet që kjo po ndodhë me tokat e tëne. Zëni Berisha, a mujmë me prodhu una peme perime edhe me I shqitë në tregun evropian, nëse I ujti me ujra që I kemi? Jo. Është shumë e mirë se ardhur në ngritja e kësaj teme, qofë nga Diona, po dhe nga ky emision, fatkesisht, me njëherë mas lufte, se unë jetoj një zonë që ka qenë rurale, para luftes nuk ka qenë kjo gjendje, me njëherë mas luftes, rritja e mirëqenjes me njëhershme, e ka 10 fishue, e ka 20 fishue presionin ndaj lumejve me ujrat zeza, si duket në ka zonë shumë pa përgatitun, kjo dhe bujqit, do të duhej që gjejnë alternativa tjera, sepse është e dëmshme, nuk rriten të mirat... Mi vadit me Coca-Cola, që ka me bu? Me Fanta, mës pas të Coca-Cola, me Fanta. A kipat mirë. Po, është një sfid, e cila nuk zgjidhet vetëm me konstatime, është shumë kompleks, është pjesë e jetës tonë, e mundësive tona, edhe duhet të ipet një ko, zgjidhës ti problemi, duhet të ipet një ko, dheri sa shëqëria jonë të ketë mundësi të... Sa është ajo ko si pas ti? Po me këta hapa që jem të hedhë zhvillimit ekonomik, nështë edhe 20 vite do t'i duhet. Edhe sa? Edhe 20 vite, minimumi. Edhe 20 vite. Që ta te kalojmë këtë... Tion? Unë kisha thonë që nuk është e drejtë mi alon përgjësin qytetarit. Qytetarit është të punu të I pagu taksat për mi pagu rogat e qeveris, që qeveria më morë me këto punë. As jalu dova, as ne përmen se pada qytetarit. Oke, Fatmir, falë, urna. Unë jetë po dalë tash, pe këndë është e Diona në këtë rast. Roli qytetarit duhet me konë shumë parimorë dhe shumë I drejtë në mbrojtjen edhe resurseve natyrore. Unë të garantoj që posë se patën bashkëpunimin e qytetarit, bujku që e patë ti në rastin konkret, që ka me bujku I gjurë kër e kallu? Dijë të lutëm. Hajde, që ka me bujku? Dijë, bujku për jep token me qira për me shvizue rërën e dhe zhavurit, me dëmduhe. Edhe merë pare, paguhet nga operatori,
edhe e dëmton. Jo që këtë që pe marën tokën, jo që ti që i vynë me ujit. Që këtë që i vynë me ujit. Tjetër, ja, që këtë speje. Unë djeta, më i fotografi me të dërgu, kam të dërgu, i kemi shkembime tona, kam të dërgu e kur speje të satë halo, pa unë nuk i kishti bagerin për me morë. Fatmir, ju vetë sa e këtë që kemi dispozita ligjore, ma dje edhe vepër penore. Edhe ndaj atyre. Atere, nëse nuk e din me dash dë vetën, edhe me rujt dë vetën, për që ato nga paguina prap njerëz në qeveri apo në institucione, sak, për kace me shku me denua sak, dhe me duku Diana, mu, me informosa. Unë për shambull kohën e fundit, se jeta ka qenë e dhimshme, inspektorati për shambull, pa për shambull, heq, edhe inspektorati të cilë e kam odheq unë, e odheq unë, edhe inspektoratet mjedisit, edhe këto komunale, shkojnë e gjojnë e aparator. Nuk e gjojnë aparator, në gjojnë makinerit në vend shvëzim. Në orë, në lomë, apo të qëka tjetër, nuk gjojnë pronarë dhe kogjo, Allah e kërkuj. Ka ndodhë që policia i ka njek njerëz dhe të s'ka mujtë bizonë. Unë e kone fundit e kam dërshu qasen, e bojnë një raport makinat atë të kuzinën, dhe se e dërgojnë në hetuesi në policinë regionale, dhe se policia në fatin shumë të shkurt kohor, i kam dikon 5-6 rezultatet të kohës të fundit, me gjojnë shënimet e operatorit që është operatë, edhe une e ngriti kalzimin penal, edhe gjobën, kashi, informatat që nga vim për policisë. Kjo informat nga duhet me orë për komunitetit. Kjo informat, unë, thëmë personalisht... Komuniteti me të adhon informatën i kujtë është ekskavatoria? Nëse e dinë, pëse jo? Pa në... Nuk ka bre puna e komunitetit me dit ato. Po nëse e din. Ju munën i me në zonë ato me... Jeta. Tabela. Ta bëjtë një orë, një denim të cilin e kemë zënë, nuk pe përmeni operatorin, fund-funit, sa shkoj edhe me përmeni, pra operatorin, atë operim ilegal, unë e kam takua në Facebook. Mirë, edhe? E kam po në Facebook, i kam shku policis, i kam shku inspektoratit komunal. E ki poprin a i qytetari që e ka qenë Facebook? Pe një oje që e. Apo shë? Për një ojqe, po mirë dhe. Kur dënë, apëshe? Po në thash, i kam quë informatat. Kur i kisë të qelë, i ki lypë. Inspektorati komunal me këthen përgjegjen se nuk ka veprim të tim. Po. Policia me këthen përgjegjen po, në ditën konkret. Inspektorat komunal i cilës komunë? Komunës dhe nësit. Që nuk ka nëjë veprim dëmë shumë? Nuk ka pas aktivitet minerar në qatë datë. Bili-bili ka qenë bukur e randë për mua, së thëtë gjoja se si pas kërë inspektorit. E, a ka pos në ajë dënim kundër qati që e ka thonë që të fjallë, që s'ka kur gjëtë keqe, kundër qati inspektorit? Tash është në gritë, neve në këmë e në marrë e fjallë, i këna gjithë dhonat se kush është operatori, i këna bo gjobën. Dion? Fatmir e përmendit që do të qytetari me raportuar shumë e vërteta, dhe në shoqëri civile i kema latë ma të mëdhajt ata që na informojnë, përshkak që nuk mujna me konë gjithë konë. Mirë për me gjitha ata, sa ka kryu shteti vegla, mekanizma për qytetarin për me mujtë me raportu. Unë vete këmë provu me raportu një hevje ilegale të mbeturinave, edhe këmë përfundu të i thirë diku një 7-8 numra dhe kërkush nuk ka dash me morë përgjësi për me reagu. Ku me reagu qytetari? Sa shteti jonë është të kryu mekanizma që qytetari me ditë kush është KPPM-ja edhe për me raportu për çka? Apo, pse mos më bo një adrese për bashkë ku raportohet çdo degradim dhe pas taj decentralizohet përgjësia prej qasaj pike? Nuk mujna unë e prapo dhëmë është e dhëmshme mi alon fajnë qytetarit. Qytetari është të mbjetu, qytetari për pagun roga. Komisioni i pavarur për Miniera Minerale, e ka vëpë faqen e ndërtuar, mjaft shumë të ndërtuar mirë, dhe se në atër është me raportue, aty ki mundësi njërë automatike me fotografue gjdo qytetarë. Mirë, po të ju, vetëm eksploatimi i lumit. Po. Vetëm eksploatimi. Mirë, e kur po të kalëzën që bërlogun e ka raportu, ku për i thu që të sënë, se dhe? Unë i thamë për shemëll, në momentin, se zakonisht edhe për të raste mu më thirin, ka shumë raste që më thirin, edhe unë orientoj të kë Mustafa, të kë Bedriju, të kë inspektorati i Ministrisë Mjedisit. Unë, veç pak, unë i di do njerë që për raportojnë të Mustafa dhe Ministria Mjedisit, unë mëtën të raportu, e kjo është problemi që i kemi me lejet mjedisore që ndonë për hidrocentralen vetë, pishtarët edhe shumë organizata nga bitia, që edhe të lumbardhi pejës edhe i diqanit, jënë të raportu për lejet e ndërtimit edhe damin që përbohet në Lumenjë për hidrocentraleve, që përbohet për investitorve. Mirë po, reagime sa dush, fotografi për çdo dit, mirë po, reagim edhe dënime nuk po dim sa ka. Zotni Berisha, një numër të leve o dhanë, po unë e po du me të pytë
sa dënime ju është dhënë hidrocentraleve për dëmin e shkaktuar me arsye pse po shpresoj që din për çfarë është, pse është bërë shumë e madhe, e keni një komision që ju ka ngrit për këtë punë, për dëmet që është u bërë për hidrocentraleve, a e din shifrën sa dënime ja ka dhënë Ministria e Mjedisit investitorëve që e kanë dëmtuar lumin të bërë hidrocentrale? Mendova që sa do të jemi kursim për hidrocentraleve, po si duket edhe sot edhe tema është mjaft e gjonta, shfusha ujrave. Që pezvoglojmë, sa dënime? Sa dënime hidrove? Nuk e di. Hidrocentralet, tash veç po difet si tem, shumë po dihet. A nuk e din, a nuk po gozon, me thonë? Jo, nuk e di. Sincerisht, nuk e di. Je pyetur për para? Nuk e di për dënime. Edhe s'po do me di. Apo s'po do me di? Nuk po di. Kur nuk di, unë e mëj me spekuluar. Apo do me di? Shumë po me interesan. A do me di? A ki qef me di? Po. Ki qef? Po. Që s'pe mërë vesh? Po, unë kom punë mërënda departamentit tim. A, një veç e ki dhonat e departamentit tjetër, që se ki mërë vesh? është një proces që ka fillua, ka disa vite. Bashkë se o që disa vite, po, që është disa vite ti ki pas ku me marë këtë informat? Deri sot nuk kom një ri që kanë, me përja shtim të kelkosit dëqanit, në dëqan që i kanë dërguë njerë në gjukatë, Po? Një padi, nuk kam informatë të tjera, po përgjësisht... A orë që e lonë që para shkrua? Përgjësisht nuk e di, se nuk jam i thirun me i përcjel to. Nuk je. Përgjësisht ndërtimi hidrocentraleve deri sot ka shkua mirë. Kushoj thirun me përcjel punën e ndërtimit hidrocentraleve? Kushoj thirun? Inspektoriati edhe pjesa ndërtimit, planifikimit. Ka dalë, a thekti që mandati departamentit tënë është qysh menaxhohen ujrat? Po. E qësh po menaxhohen ujrat për hidrocentraleve? Për tash faza ndërtimit nuk në ndërlidhneve direkt. Bazë të projekcioneve, dokumenteve, që na shumë i le. A kina i lidhë që thot faza ndërtimit nuk në ndërlidh direkt? A thot na i pjesë e ligjit që nuk ndërlidhë? Nuk ka nevoj me thonë që në ligjit tjera që e regulojnë. Nuk ka nevoj. Ka inspektar të ujrat, pas taj. Ajo është shumë mirë e sankcionume. Shumë mira? Po. Qaqë mirë, sa s'po dim, sa sankcione ka pas? Apo? Po nuk jo mune, nuk punoj në atë departament, nuk është përgjësia jemi. Ti s'punon që atë departament gjithashtu, mëse pa iri e dina ka dënime për hidro, se je marrë me hidro? Deri tash nuk ka pas, kem pas, do më dhonë gjatë punës që kem bo në asistencën ton banorve të bitis, kem pas disa deklarata që kemi marrë që përshkak që jëmë punime në vazhdim, nuk mujna me dit, po dënimet mujnë më ardhë vetëm kur të përfondohëm punët në bazë të kushteve që jënë dhonë, mirë po nëse marëm i po ato kushte që fare jënë dhonë, është e mjerush, me thë do të ketë ndikim mjedisor, po nuk e dim se që fare do tjetë ndikimi, që është të merë. Po, vlerësimi ndikimit për mjedis, thë nuk e di që fare ndikimit do të tjetë. Nuk i definon se cilat jënë ndikimet, edhe qeveria joni ka pranusit mirëqena, për tash pështrot pytja që fare, për çka kena mi dënu. E ka dalë, ne emën që ati vlerësimi ndikimi mjedisor, o lëshu leja? Êshtë dhënë pëlqimi mjedisor që është hapi i parë për investime. E kush e ka nërshkru që atë pëlqimi mjedisor në fund? Nëse nuk gaboj, ka qenë ishtë sekretari i Ministrisë mjedisit atëherë. Edhe leja ujore i pëtë, në bosh ati vlerësimi. Leja ujore, nëse nuk gaboj, vjen pas përfundimit të punës, po pas pëlqimit dhe përfundimit të punëve për kyqja, po kështu diçka. Mirë, pëlqimi ujore. A i pëtë pëlqimi ujore? Po, pëlqimi ujore dhe është hapi i pare, dhe kjo është ajo edhe mshmija, se me atë pëlqimi ujore, zëreja pas taj ju jep, e morën investitori, e merë dritën e gjelbërt për investime, ku, si pas politikave të zëres, shteti bot një loj dorzane, apo garantusi për ato investime, me që ligjet e tonë a thonë që investitori do të mi pas vetëm 30% budget apo kapacitet dërtimor, e 70% i garanton shteti për mes shqitjes. Që është kryojmë detyrime, unë e thomë edhe mshme është që po kryojmë detyrime, edhe gjithmonë në dëm të qytetarit, në dëm të mjedisit, në dëm të ardhmës tonë. Zotëni Berisha? Ka shumë zhvillime për procesin e ndërtimit hidrocentraleve. Une po thomë me përgjësi, po du të thomë me shumë përgjësi, po e përsëriti dyherë, ka shumë pretendime të pa argumentume. Kisha bo thirje, gjitha palve të mos ndalen, po jeni të ju hinë bërgjë i zyrtarve publik që i shqyrtojnë të dokumente. Të keni besim matë madhë të ata zyrtarë. Juve jemi të folë, jenë të i hi bërgjë. Jo, unë jam drejtore, nuk i shqyrtojnë.
As sekretari nuk është shërtan, as ministri. Ama departamentit ju jemi të hipë, zha? Po, departamentin tim, departamentit të mjedisit, departamentit po të planifikimit. Jeni të hipë bërgja të në zyrtarëve që punojnë me shumë përkushtim. Ju po jep një pëlqime? Ata marrin rogën me dhonë pëlqime aty. Për një me? Jo, e marrin rogën, a marrin rogën me këqyrë që është përshvizot uj? Po, a marrin rogën me këqyrë damin që po bëtë nëj? Po. E kujtë pihëni ju bërës kur po jep një pëlqime dheri sa po damë të otë ambienti? A e dini ju kujtë pihëni bërës? Po thomë ka shumë pretendime, përfundime, në disa rase edhe subjektive të pa verifikume. Deçan, kur keni qenë deçan herë në fundit? Kanë qenë zyrtarë përgjes, kanë qenë. Ju si drejtarë, s'ju ka shku menja me shku? Jo. Jo, a? Jo, s'ju shku. O bo një komision për atë kohë, një s'keni shku? Jo, nuk kom. Në atë kohë nuk kom qenë pjese. Po une e di që si veprohet, si punohet brana, prandaj po bëj thirrje të kursehen. Kursehen? Po të kursehen se... Asko bo një thirrje mu raportua? Duhet gjithë qka pretendohet, spari duhet analizohet mirë. Kush me analizohet? Kush me analizohet? Qëcili? Se cili për ato që e fletë publikisht. Ata që po dojnë me raportu, po ju thujnë që analizoni ju. Keni informatat plota, jo me informatat pjeshme, para se me dalë me përfundime... Se s'po dini ju me informatat plota? Na kemi dalë, na kemi... Ku është raporti ju i për inspektimet? Na kemi gjitha ato akte administrative për balti procesi. Inspektimet në Lumbar Deçanit nuk janë publike. Sot nuk janë publike. Nuk e kena pa që punën në ju i, analizën e ju i. A bon, sot premtim... Ato do një adrejtu, ato jo, nuk mundem, nuk jo s'mundem në emër të Kryeinspektorit, nuk mujme premtim. E pëse po bon thirje, mos mi ngucë nëse s'don me qenë transparent? Jo, me në ngucë, është të dëmtue tërsisht procesi. Bile ka tendencë futet në qërësokak. Procesi i dhonjës leve për hidrocentrale. Nuk në ka pru kur kush me zartë. E kemi, vete kemi kërkuar. Jo na, ne si shoqëri, politika qeveritare. Ama s'kemi kërku investim të egër, kemi menu që kemi institucione që e këqyrë që atë investitor, po s'po delë që s'kemi, që të jo problemi. Ka mu këqyrë. Kjo pjesa Brezovicës, tu thirë në ato që ka, kanë thonë zyrtarë që asa tjenë nuk kom qenë, është regullu mirë, është rehabilitu shumë mirë, ka pritet një funksionëm i mirë, po. Që është bretrejtori jesë, kishku në fushën që është pjesë jotja me pome që atë lumin e me Brezovicës me marë, pa ka e pasër, me shkurja. Obligimet ditore, që i kom pas këto dy vite, këtë vitin e fundë, asë nuk mund është me imaginua. Jo, s'mu janë. Katër dit, me nëzhe i kom marë me shku në pushim në familje. Asë është obligim i ju i ditor, me shku me po terenin, me sytë ju i se jetë shefi departamentit të ujërave. Po nuk kom pasku. Shumë bizi, a? Që po e thot Gania, na nuk jemi të ataku zyrtarë të juve, nëse ju keni munges të inspektorëve, është përgjegjësia juve për me ngrisë shqetësim, edhe është përgjegjësia e qeverisë për me i siguru ata inspektorë. Na e kena pa që të ligji ujërave atje parashinë edhe inspektorët komunal, me gjitha ta në shumë komuna, asë nuk e din që e kanë drejtë, se lema me pas bugjetë, mirë po, përgjësia e shtetit është mi menagju mirë resursat. Mekanizmat, do të duhet me konë të ndryshëm. Po, përgjësia nuk mëna me thonë na që po ja ta koni patët drejt, oke, gjithë kun bot ka investime, po a i investim bikqyrët. Na po lypëm bikqyrje edhe logaridhënje. Që kjo është që ka po kërkojmë na, nuk po dojna që në emër të zhvillimit ekonomik në të pësojna një faktur shumë matë madhe 20-30 vjetë mas të ashtë. Fatimr? Po, unë vetëm edhe ishte edhe pak, me plëcun të është nuk është komplet në këtë domen, por në pëlqimit të cilat kërkohen për dhënjën e licenca që lëshën Komisioni Pavarur Miniera Minerale, një e për elementeve kjo që është pëlqimi mjedisor. Por, pëlqimi mjedisor indimon dërmarjes në kompletimin e marjes e licencës, kurse në një pik të ati pëlqimi mjedisor shkruan, si pas nenit, nësë se gabaj është nenit 32 të ambienti, do është e gabaj, nuk ja, shkruan decidivisht që ndërmarë si operatore nuk mundet me fillu në asë një mënyrë operarimin, shfrytëzimin, pa marjen e lejes mjedisore. Da më thonë... Ti din që për marjen e lejes mjedisore duhet vlerësimin dhe kemi një des. A e den, vëmënaja. E a je i vedishëm që shpobohet që kjo vëmënaja? Që shtat Diana, vëmënaja po thot nuk dim që ka ka në pos dhe kemi një des. Edhe pranot. Edhe thot nuk din, vëmënë, edhe pranot.
Ajo ka qenë në përqimin, pse a i keni pojë tjera ta? Jo, unë lehet mjedisore, unë lehet mjedisore i shqyrtoj. Nëse ka qenë një rast, nuk duhet të shme i përgjithsu. Në përqimin, në përqim shkruhet, se ndërmorë se shkën e bëni aplikacion për përqim mjedisore. Në aplikacion në pëlqim shkruhet, duhet me pos këto, duhet me pos këto, duhet me pos këto. Asnjëherë në pëlqimi shkruhet, e ke qartë. Edhe i jepet pëlqimi, kushtet. A ke po një vend që si kanë që ato, që e marë investitori, e merë pëlqimin, e si ka? Jo, jo, duhet me pos në fëtëkuptimin, kur të merë lejën mjedisore tash. Kadal, kadal, pëlqimi i jepet pa i pos ato. Pa i pos, po. Pa i pos asnjë. E pse po i jepet pëlqimi? Pse po pëlqen në sensin si ka? Në parim, jepet pëlqimi. Çka parimi? Çfarë parimi? Për kompletimin e dokumentacionit. Kur ta marrë pëlqimin si investitor, derisa ta merr lejen një vit e vit, apo? Jo, nuk u thonë për operimin. Pa më lejen mjedisore. Është dashur më emëru diçka tjetër, jo pëlqim, po sikur kushtet e ndërtimit që janë pëlqimi është një lloj kushte ndërtimit. Në pëlqim i parashikohen këto sa ndikimi plotsu e mandej me apo po veç ajo supozon se ka diku si të kthyr. Saktësisht, edhe që janë disa kushte që duhet mi plotsu, është edhe për kushte të kthyr kërkosh. Tash çka kisha dashur me potencu është që për neve ka qenë kogja shqetësuese kur e kemi pa që për shembull te KPMM-ja së bashku me vlerësimin e ndikimit mjedis, kërkohet edhe ndikimi vlerësimit social, që është si pas konventës Arhus, mirë po nuk kërkohet të vlerësimit e ndikimit në mjedis që bohëm për shfrizimin e resurseve ujore. Edhe normal, sot balafaqomi me problemet e bitijes, me problemet e deçanit, pse se komunitetin nuk është konsultu që është duhet. Edhe tjetra, qka është edhe ma dhimshme me që jemi në tem të ujrave. Përderisa kërkohet një vlerësim ndikimit në mjedis për ndërtimin e rrugëve apo të infrastrukturës, e që fatkeqësisht shumica institucioneve nuk e bojnë kur i ndërtojnë këto rrugët që e përmenet fillimisht që pa asfaltohet gjithçka. Në ligjin aktual për vlerësimin e ndikimit në mjedis nuk kërkohet vlerësimin e ndikimit në mjedis për investimet në kanalizime. Që është e dhimshme që ligji nuk e parashen një vlerësim se cili do tjetë ndikimi në ndocin më të madhin të ujrave tona. Do ashtë me thonit që ka të të vlerësimi social mjedisor është një termë i ri. Viteve të fundit, zakonisht projektet e mëdhaja të bankës botërore e kanë si kusht për, po deri sot, jo vesh Kosovë, po shumicën në vendeve, vlerësimi ndikimit mjedis e ka përfshije. Si pikë vetën edhe vlerësimin social. Vlerësimi social mjedisor zakonisht kërkohet në projektet mdoja. Po do është ta më lidhë të hidrocentralet. A na Kosova, ka dalë, kur po thuni projektet mdoja. Kosova është shumë e vogël, po indikon kur po e bën në hidrocentralën Brezovis, ti bitis po e aprish bujqësin që bazohet në manafera, e ka marë gratin. E që kam i buti, që ati bujqës? Që kjo është pretendimi pa argumentume. Që po i prishet mjedrës, nuk po i epet ujë. Ska ujë atë? Jo, ka ujë. Ka ujë që aty në shtri do gypa. Nuk e kanë kap ujën edhe me shduk për i faqës dheot. Aty në shtri do gypa me shfrydzu ujën të pritës. Për dalim për ti, Diona regulli shkon atje. Falem, veshta Po du veç Dionës me po që ki po. Kom qenë intervist. Dhe vatë, da që atëherë pas ke orë, si të këna thirë na. Para një vjetë. Para një vjetë. Pa, unë që ka kësha dash me shtu është, nga një vjenë kesh, por nuk më nëshme thonë që nuk kanë dikim, se Ministria s'ka bas një matje, për me ditë se cili mundet me kondikimi. Na nuk e dina se qysh ka qenë rendimenti për para, na nuk e dina se qysh ka qenë kualiteti i lumit për para, nuk e dina se qëfar flore dhe faune ka shfrydzu dhe sa kanë qenë nevojat asoj flore dhe faune, për me ditë se cili mundet me kondikimi i ardhshëm. Qeveria jo nuk ka bo asë një matje, s'po kur neve nuk në ashton asë një matje që e ceki vazhdimisht hidrodinamike e kapacitetit apo e shfrydzimit të lumit Lepens. Tash, na jemi në një teritor, në një rajon, ku kemi 4 stinë edhe 4 stinë kontribojnë në mënyrë të ndryshme të tokës, të ushqimit tokës, edhe nuk mujna me thonë për marëm 70% lumit gjatë dimrit, se ajo tokë ushqet edhe dalë gjatë dimrit. Të ndikimet mjedisore, po dalë edhe pëse së është fushë e jemi. Në direktivën evropiane, e kom thonë një emision kur kështë jenë prezente dhe ti, në direktivën evropiane për vlerësim ndikimit mjedis, është një pies e cila shtrirën e gypave, të dalojmë shtrirën e gypave me hidrocentralin si proces i shfrydzimit ujt që është majgjon, po shtrirëja e gypave nuk logaritet që është
që ndikon tepër shumë në mjedis. Bile-bile, në për hidrocentralet vogla, thuhet që në disa raste s'ka nevojë hiç me ju kërku vlerësim ndihimit mjedis, por mund shkohet rast pas rasti me është thirrë më herët si vlerësimi thjeshtësuar. Në krahasim me investime tjera që I bëjnë në ndikim mjedis. Në direktivën evropiane, po flasë të vlerësimi ndikimit mjedis. Diana, është I mundur? Shtrimja e gypave nuk... Parasitet? Të folë me një direktiv shumë të vjetër, prej vitit... Nuk ka argumentet asë që e argumentojnë, që e vërtetojnë, që regjimi ujor është ndiku aqë shumë sa të ndalet uj me shtrirën e gypave. Mos mundet me mbind kërkush, se ajo është... E para, qka është na nuk kena Danuba, na nuk kena Lumej, të më dhajnë nuk mujna me pretendu që mujna mu përbalu me Gjermanin apo me dikën tjetër, Me gjitha të jemi të ju referu një direktivet vjetër, prej djetori 2019 është aprovu EU Green New Deal, apo marveshja e re e bëjes për... Direktive re. Që është direktive re dhe ka hymë fuqi prej januarit të këti viti, e cila... Po thujtë se plotësisht e parashën dalimin në ndërtimit në hidrocentrale. 80% e energjisë, si pasaj direktive, duhet të vi prej solarës edhe prej ajrit. Ndërsa në 20% tjetër, i kena 7% nëse në rast të mungesave prej liniteve, ndërsa 13% tjetër vjen prej biomasës, vjen prej gazit edhe vjen prej hidroenergjisë. Për matutje, nëse shkojmë edhe shohim, është një vefaqe që I përcjell këtë çështjen e një organizat apo një koalicion që I përcjell çështjen e hidrocentraleve në Evropë, është demremoval.eu edhe shohim që mbi 4.000 hidrocentralet vogla gjatë 2 viteve të fundit jënë hek prej Evropës, për shkak që është pa që nuk e vlen barra qiran. është puna në Kosovë... A mu jo në veç me plëcu? Jo, mas 20 viteve, veç ju kisha luzët një Berisha me lezu që direktivën EU Green Deal që është marveshja e re e gjelbërt e EU-s. është prej janarit edhe Kosova nëse dënë me qenë sa ma ofër për qëtë direktiv edhe në takimin e fundit Sofje të Balkanit përëndimor është diskutu edhe jënë përkushtu shtetet me zbatu. Do me thonë, se cilën herë ka marveshje gjelbërta treja që në skena qare, jo me prit 20 vjetë me respektu. Shteti Kosovës që nga vitet e para mas luftës, ka qenë orientume kra integrimeve edhe... Integrimeve e pom. Domin që I kena bo në ambient, jena larkë. Jena si në Afrikë, për mene në Afrikë jena, se sa I përket me goj, me fjallë, kemi qenë integrime. Gjatë rukëtimi edhe nazi, arrova me thonë, se edhe nazi ka... Mirë, Marifat, mësë më folë pra për integrime. Mësë më folë për integrime. Dhe të dëtyrohemi, krahës rritjes zhvillimit ekonomik. Do të detyrohemi nështë ta mu integru nazi në Afrikë, nështë ta integru. Do të detyrohemi respektue edhe këto direktive. Më falni, ka që kemi ko? Të dhënat jënë të qarta. Kosova I derë të gjitha ujrat e zeza në Lumenj, ndërsa investimet për 2 vitit e ardhshme për t'i pastru ujrat e zeza nuk I kalojnë 10 milion euro. Pra kemi ndërtu shumë pa kapacitetet që përmirësu këtë situatë. Në anën tjetër e rrezikojmë të humbim para nga padia ndërkombëtare për ndotjen e ujrave. Në këtë mes, duhet të gjithë ta vendosim gishtin kokë edhe të menojmë nëse kemi me pas ujë për me pi. Është shumë rëndësi që ju me vazhdu me rujt ujin edhe me raportu për të gjithë ata që po ndotin ambientin. Dërgonani ankesat në kalzo.com edhe ne do të mundohemi mi adresu në për institucionet tjera. Derin debatin e arshëm, mirëmbesje.